përbën një parakush që ato të mund... Askush nuk mund t'ua marrë lirin për të zgjedhur. Kështu ju është drejtuar ambasadoria e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, qytetarve. Tre ditë për e zgjedhjeve, diplomatia u kërkoj shqiptarve të mos bien pre presioneve për të shitur votën. Vote is secret, which means... it's a right to one's expression. Vota juaj është e fshet, pra kjo është liria juaj, liri të cilën ju e shprehni ditën e zgjedhjeve dhe askush, absolutisht askush nuk mund ta marrë këtë liri prej jush. Dhe ne e dim pra që do të ketë ndoshta presione që do të vijnë presione për të blerë një votë, për të dhënë rushfet, për të bërë gjëra të tilla, por për këtë gjë, për këtë lloj transaksione që këtu ndodh, duhet që nga ana tjetër të jetë një person i cili ose e cila dëshiron që të marrë pjesë në të. Ndaj, kërkesa jon për ju është ju lutem mos e bëni këtë. Ju lutem pra mos merrni pjesë në një transaksion të tillë. Po ashtu do të bëja thirrje të gjithë qytetarëve që të mos qëndrojnë pasiv. Përkundrazi, në rast se shikojnë një parregullsi, në rast se shikojnë diçka që nuk shkon, ju lutem raportojeni ose denoncojeni atë. Ambasadoria ishte e pranishme në raportimin e shkeljeve që anëtarët e dhomës zgjedhore kanë hasur gjatë monitorimit të fushatës. Në portalin Zalar, qytetarët kanë denoncuar rastet presionit për të siguruar votën kundrejt sigurisë për vendin e punës. Presion është bërë dhe ndaj gazetarve, si kurse ndodhi në Elbasan me kryetarin e bashkisë, e njëkohësisht kandidati mazhurancës në këto zgjedhje, Qazim Sejdinin. Thomas Zgjedhore i bën thirrje subjekteve zgjedhore të marrin përgjegjësi ndaj kandidatëve që ushtrojnë presion ndaj medias lirë dhe gazetarve. Rastet e fundit publikuar në media, ku gazetarët kërcënojnë publikisht prej kandidatit për kryetar bashkie, janë të papranueshme për një shoqëri demokratike që kanë themel të saj respektimin e fjalës lirë. Gjithashtu, dhoma zgjedhore premtimet e kandidatëve i ka cilësuar jo realiste, të pashoqëruara me një faturë financiare dhe pa treguar ku do të gjenden fondet për realizimin e tyre. Fushata informuese e KQZ, sipas monitoruesve, nuk jep informacion për ndarjen e re administrative o territoriale dhe votuesit në zonat rurale janë të paqartë se për kë do të shkojë vota e tyre.